Na pëlqejnë të njëjtat gjëra. Mm-hmm. E njëjta muzikë. Shkojmë në të njëjtat vende. Kemi lindur në të njëjtin muaj. Madje di se çfarë të pëlqen. Mbase prap nuk do të pranoj të dal me ty, por do të kesh 500 minuta për ta bindur se je shpirti i saj binjak. E jani në plus. Krijoni dyshën tuaj, un plus ti, dhe përfitoni deri në 1000 minuta komunikim falas çdo muaj për një vit, sepse plus të përket ty.